Mirë dita dhe mirë së po takojmi në parashikimin e motit për ditën e sotme. Sot mbi vendin tonë do të mbajë një mot i kthjellët me rrezik dielli në gjitha qytetet e Kosovës. Temperaturat minimale për në mëngjes kanë zbritur me 20 gradë Celsius në Mitrovicë dhe në Ferizaj, e maksimale në ditës do ta mbajë Gjakova së bashku me qytetin e Prizrenit me 36 gradë Celsius. Kalum tutje nga Shqipëria, shohim se dhe do të kemi vranësira kalimtare për kryesisht një mot të kthjellë dhe me rrezik dielli në gjitha qytetet. Minimalen për në mëngjes atje kanë mbajtur Korça me temperaturën 21 gradë Celsius, e maksimale në ditës do të mbajë qyteti Elbasanit me temperaturën 40 gradë Celsius. Rajoni po ashtu do të përshkohet nga një mot i kthjellët me rrezik dielli në gjitha qytetet, e minimalen për në mëngjes atje e ka mbajtur qyteti Plavës me 20 gradë Celsius, maksimale në ditës do të mbajë Budva me 42 gradë Celsius. Evropa po ashtu do të përshkohet nga një mot ndryshueshëm ku do të kemi diell vranësira rreshtë të shiut gjatë ditës, pritet të kemi në qytetin e Stokholmit së bashku me Moskën dhe Bukureshtin. Minimalen për në mëngjes atje ka mbajtur pikërisht qyteti i Moskës me temperaturën 19 gradë Celsius, e maksimale në ditës do ta mbajë qyteti i Sevillës me 38 gradë Celsius. Krejt në fund i kthehemi kryeqytetit për të parë ditët vijuese dhe shohim se po na pret një mot i kthjellë dhe me rrezik dielli deri ditën e shtunë. Minimal do zbresim me 21 gradë Celsius, e maksimale të kësaj jave presin të arrijnë me temperaturën 38 gradë Celsius. Kaq sa përket parashikimit të motit, nga Ulërina, ditën e mirë.